Ore për mua, bëjnë si... Takohemi? Ore, ti bo si dush, tani, kur une, mësu, Ah, hajt, të bëj si të dua. Prit, Tani kur- të bëj si të dua. kur mësu ti mu, hajde këte, hajde tani, hajde në këtë orar, hajde në të orar, unë mendoj se ti kam paguajt shqiptarët për me më qitë në kurs mu. Dakor? O Klajt, më ke pranuar që ditën e parë për t'u takuar. Po të qe prapë se më ka fut njeri kisha hapë që ditën e parë do kishim bërë dëm. Po të qe nuk do zgjasja unë tre ditë se nuk rri njeri. Po s'ma bo do damin mua ti, po s'ma bo do damin mua. O, Po o, të shoh me drejt se po flas. Ha, fol. Sa edukat o shok. ha, fol, fol. Çdo njerë të flas. Ha. Nuk të ndiqte njeri tre ditë, tre, shtëria unë do rri të të shkruaj ty dhe disa punë kam. Po zotëri, e disa punë kam. Po Ore, të qe se të kisha ndjerë Po njeri. qa ke pra tre ditë, unë po, qa, qa ke pra, qa ke tre ditë pra që mësu hajde lart poshtë. Tre ditë pas teje, o Klajti. Nuk të rrinte njeri për tre ditë pas teje. Që që o më shok. Po qa, po s'po të kuptoj pra tre ditë ke, o shoqe, edhe një herë, për ke tre Po ditë po që... pra tre ditë se kam punë të mia, shok, qa të them unë ty, hajde këtu, hajde aty në 30 gradë, më shok, se nuk do vdes nga vapa për një mashkull. Ah, po ti si të vdek, Po po po, ëh. ti si të vdek për një mashkull më shoqe, se s'jam të të marrë unë me zor ty, e duke ardhur ti me dëshirën tate, një herë pika parë, Po ose- pra me dëshirën time të thash takohemi mbas vite të bjerë çik vapa, takohemi në London Bridge, ku të doj kari ty, vetëm jo tani se është 30 gradë, o zotri, e kupton Po ti apo kur jo? pas dite do, Kam vapë. okej, pas dite ti do thush prap një të gjatë do thush takomi në darkë. Unë darkë s'takoj, unë të them përpara. Unë darkë nuk takoj ti për shembull. Ti do të thush prap mu një të gjatë takomi nga darka sa prap vap. Unë darkë s'dal për shembull, sepse unë kam hallet e mia. Okej, o Klajt. Po sha, tani ti thu mas dite, ma thy një orar mas dite kur takomi. Do të marr më vonë ta konfirmoj fiks, që mos të të sjell vërdall se na u mërzite ti zotri. Po normal që më, o shoqe, mu, o nuk shajta ty unë nga rob, thash, nëse të ka thut dikush që se lan për Klajt Kurtit, jam për Luznaje, ë? Dakor, që se lan për Klajt Kurtit, për Luznaje, thuj ti kam shit tan rob në pjesë, se se ne do të në kurth, thuj se unë jam me 700 me vete ta shkërdhej motër kush do që të jetë. Ja shi Me motër, çfarë je me vete? me 700 me vete jam, unë nuk ka pizë motër, 700 me vete, mo çfarë thua 700 me vete? me 700, me 700 dhe ka dhe makinë mrapa që më ndjekin mu. Sa Çfarë shpo? 700, mo çfarë thua mo shok? Pa po shketi ta shohim shtatë që është. Unë po të them, nuk mundet kush me nxjerr në kurs, unë kam një makinë tjetër për mrapa, e kam që mru ka shkoj. Dakor? Edhe vet jam si jam i ngarku, më nuk ka pizë motër më mu afru. Me... Ngjove? Po jam duke të dëgjuar shumë mirë, kam tre ditë që po të dëgjoj këtë muhabet. Po Jo. paranoja dhe veta. Jo, jo, s'jam paranoja unë shoqe, paranoja Po normal. jo, jo, je paranoj, po ja ke fut keq fare tani. O shoqe, unë s'jam gjë pak gjë. Po Unë, shtatë unë, orë që po të betohem për babain, njëra tjetra. po tani të kishe 7 orë ti dhe po të ishe vajzë e sinqert, gjë një sekond, kishe 7 orë ti dhe po të ishe vajzë e sinqert, se unë me çdo vajzë që dal, unë jam i vetmi njeri këtu në Londër që nuk e trajtoj si kurv, edhe mëse mund të jetë kurv, unë se trajtoj, unë e trajtoj si një njeri që e ka fut halli për me bani budallikun e vet. Edhe ti me pas qenë e futur nga dikush tjetër, nuk kuptoj situatën tate, gjendja jote ekonomike është keq, edhe ti vepron këtë mënyrë për shembull nëse do më mshit Po ti mendon, po ti mendon se unë babain do ta bëja be ty për lek? Po unë tani kam pas 7 vjet, Sërish, jo vetëm kaq më përgjigj, po jo, ti mendon se unë babain do ta bëja be për lek. Pasha zoti, unë kam pa burra që marrin vetëm për burra këtu dhe kam bo, jo babajn, po kam bo dhe be nanën e që e kanë në arkivol, që e kanë dhe për të vdekur, e kanë bo be rren veç me mshit mu në kurth. A el pa ato Ame, nuk e di unë ato me që ku je marrë ti. ato që më ranë para Nuk e at, di me kë je marrë ti. ato po që unë erdhën me mra para ato që erdhën me mra para ditë është personi ka tre fëmijë, el parupi dhe më bëni besa për kokë fëmijëve sa ke tek person dhe më solli tet persona më solli. Dakor? Dhe unë si zi bea, bes askuj, sepse jeta ime është në rrezik. Për arsye se unë jam kap me shumë banda, se edhe unë jam tek pull dhe po ju dal me live hapur, a kupton si pyet sa me tek pull. Dakor? Okej, o, me nuk e di kush shkarin është El Parupi edhe pidhi i robët e El Parupit. A ka mundësi mos të ma përmendësh më? Okej, po ta shpik. Po s'kam veç në El Parupin, o shoqe, unë kam El Parupin. A e kupton se kam A po problem? kam iden kush është El Parupi? Okej. zotëri. Ti a kupton Se ka ke tre ditë që po ma përmend. Okej, a kupton ka gjë se unë kam probleme, kam probleme me shumë njerëz ka gjë, e kupton ti? Po ta bëj pyetje. A e Atë kupton? thash, atë thash, o zotri, atë thash, ti ke probleme, unë e di që ke probleme se ta kam parë në live. Atë thash, ndalë më nga që sigurohet që po të vi të të takoj ty se dhe unë me frikë kam, o zotri. E, unë me Po frikë s'ka të kush një pidh motër të ti, nuk po pastaj flasim si e për kam bërë. nuk po flasim për ditën, ditën nuk ka pidh motër më më afru kush mu sepse unë kam dhe i makinë mbrapa Atë se tar. di unë, atë se di unë, o zotri, nuk e di unë, se i kanë vrarë rob në mes të ditës, në Po e mes të kanë vra, lodhës, po në nuk mes të... nuk ka çështje ime, nuk është çështje vrasje, është çështje çështje rrafje për më bë për më dhënë për më dhënë tjetri fam vetes, nuk është çështje vrasje, çështje vrasje është kur ke gjak për dhën, unë s'kam gjak. Thjesht mu du me më dëmtu për me mshit TikTok, ja qa i bëm në këti. Nuk është çështje vrasje, se çështje vrasje të vrasi mes ditës si shtu dhe ti. Nuk ka Po çështje nga ta vrasje. di unë që s'do më kapi dhe mua këta persona? Po shpuna ka me të kap kush ti, unë jam të thënë kjo është çështje, çështje me Po nga ta di unë, ma, ku ma siguron ti mua që mua këta persona nuk më bëjnë gjë? Po shpuna ka me të bësh gjatë ti e vajs për puallat e tua Nuk e shpuna. di mo zotri, ta bëjmë për inat se je me femër në makinë, ta bëjmë për inat. Po Aty kapen njerëz, se je me femër në makinë, aty Po të unë kapen. jam për ditë me femra, nuk e para ti as e funit. Pse si ka këto tjera që kam Atë unë? se di unë, o zotri, nuk e di unë me kë je ti e me kë s'je ti, nga ta di unë që s'më bëjnë gjë O mua. shoqa, a më ke pa ti videot e mia, su si shes këtë video, a ke pa se unë jam shoqëruar çdo ditë me femra. Çdo ditë me misa jam, e bile bile nuk shiva e zavari kari, unë shivesh misa. O A Klajt, kupton? nuk kam marrë ku të mbush ty mendjen, as të ndajmë tokat. Në qoftë se do të takohemi, takohemi. Po kur të më leverdisi mua, jo kur të të leverdisi Po më ti. shoqe, Unë jam femra, nuk je ti. Okej pra, leverdi, Në okej, qoftë hajde se te nuk ke shtëpia. besim, A, në a, qoftë në, se ti nuk ke besim, leje fare. okej, hajde të çoj paskotin, hajde te shtëpia ime, ke shtëpia ime kush do të kapet. Hajde se po të çoj paskotin drejt të shtëpisë unë. Hajde te dhoma ime. Merre taksin tani, merre taksin ti tani, ta paguajm taksin, edhe hajde drejt te shtëpia ime. A ke frikë me taku kështu? Okej, hajde te shtëpia ime, drejt te dhoma. Te dhoma kush do të vije? Jam me 55 roje këtu unë. Shumë kush ka kush me ti se kush ja, se merr vesh se ku hyra se ku dole këtu ti. Hajde ke shtëpia ime, s'takojmë. Merre taksin tani, ta paguaj në orarin e punës, hajde te shtëpia ime, direkt. E pse s'vjen ti të më marrësh tani, pse duhet të marr taksin? Ure ta paguaj unë taksin o shoqe, nuk mund unë atë lagje, nuk e njoh atë lagje unë o shoqe, nuk e kam ide se ku e lagje. Po pra, po pse s'vjen ti të më marrësh, se nuk po e kuptoj tani. Ti, Po s- po s'vi ore se se njoh atë lagje, pra ne s'vi. alo. Të gjej pra, nuk njoh unë atë lagjen tane. Po ta çojmë po skodi më jetë, që çfarë lidhje ka e njeh as e njeh lagjen. Po Sa s- njeh në Okej se që unë shoh, okej se po të qe shoferi, nuk më të marr shoferi. Okej. Si okej? Ha? Si okej orti, vjen s'vjen tani, si e ke hallin o shoqe, unë se di pse po të lusti ka shumë, thjesht dosha me taku një shqiptare, a kupton? Kash, nuk vuj për femra, nuk vuj për femra unë o shoqe, thjesht dosha me taku një shqiptare. Nëse s'kam nerve mund. E kuptu dhe çuna? A? A kuptu? Tani po ju pyes ju, qa është kjo? A kurth apo jo? A? Që qa thot, është, si vi takoj unë ty, thot, Qive tani. Registruar, live dhe çdo gjë, ka me mos e mundo me fut në kurs, se s'kam, s'kam ndaj gjë borxh, vetëm, vetëm me shkruajt e para. Edhe kjo thot, desh, deshe ti të me fusin në kurs, thot, me ato shokët e tu që u thua, që u thua tek live, do vinë di goca e do ti... Kë unë prap vi tani, se tha DNS-e, vi tani Vi tani e ta ke direkt në shoh. Ha gjan. Tani di se për krapun prapë ta ke, prapë respektoj. Thjesht e di qa viktim, se kom qenë vetes viktimu sa herë, kam dalë në kurse më gjana. Dil takoje, po që të vija ajo, sa nis?